Përshëndetje Gjon. Përshëndetje. Si po ja kalon? Mirë. Po ju si ja kaloni, mirë? Ne jemi mirë që të gjithë, je një djalosh vërtet i talentuar, është kënaqësi që jemi duke folur bashkë sot dhe duke bërë këtë intervistë për Pit Stop Klan Maqedonia. Faleminderit shumë për invitacionin, më vjen shumë qef. Patjetër, para se të fillonim ne folëm bashkë, Gjoni është rritur në Zvicër, ka pak problem me shqipen, po e rëndësishme është je shqiptar, është e rëndësishme. Dhe kur pash një shqiptar prezantonte Zvicrën, më pëlqevi shumë, dhe thash këtë djalë do doja ta kisha në emision dhe diskutonim më tepër rreth këtij evenimenti që ai mori pjesë dhe do të marrë pjesë, kjo është e bukur se do të jesh edhe vitin tjetër pikërisht në Eurovision për Zvicrën. Më trego pak për një publik që po na sheh tani në këto momente dhe nuk e di kush është Gjon Tears, siç nifesh ndryshe në botën e artit. Emri jot i vërtet nga vjen dhe sa vite ke në Zvicër? Un kam lindur në Zvicër. Emri im është Gjon Muharremaj. Babin e kam nga afër Suarekës dhe mamin e kam nga Tirana. Dhe jam rritur në Zvicër, po kam shkuar çdo vjet tek familja ime në Kosovë dhe në Shqipëri. Dhe e mësova shqipen me mamin dhe babin se për mua ishte shumë e rëndësishme ta dija gjuhën e familjes time dhe po nuk e di edhe shumë mirë sepse kam shumë harruar. Shumë mirë. Edhe kam pas në klas kam pas gjermanishtën dhe anglishtën me mësu, kështu që kur e mësova gjermanishtën ishte kaq shumë e komplikuar që harrova gjitha gjuhët. Je duke folur aq mirë sa ka nga ata emigrantët që shkojnë jashtë dhe bëjnë sikur e harrojnë shqipen, që kanë 2-3 vjet, kurse ti ke lindur atje, je rritur atje dhe po e flet shumë mirë. Që të dy dalim pak bashkë, domethënë se unë jam nga Tirana, ti je pas ke mami nga Tirana, dalim ne gjë bashkë aty. Okej atë. Gjon, më trego pak këtë obin tënd ose ta themi këtë kënaqësi tënde duke kënduar dhe duke a dal kaq shumë, duke na bërë krenar dhe ne të tjerëve kur e marrim vesh një shqiptar përfaqëson Zvicrën, sa kohë ke që merresh me muzikë dhe si lindi gjithë kjo gjë e madhe për të përfaqësuar një shtet si Zvicra? Pasioni im lindi kur erdhi gjyshi im për pushime dhe fillimisht erdha nga shkolla dhe thash mamit, "Okay, mam, tash dua një gjë se gjithë klasa ime ka një gjë interesante me tregu, për shembull do bëshin futboll, do me kuaj, do me thënë gjithë kishin një hobi, vetëm unë s'kisha." Se nuk dija, se nuk kisha ide. Dhe i thash, unë tash dua me bën një gjë, ç'a të bëj? Edhe provova sa gjëra, provova futbollin, provova ice skating. Aha, po në ako Po, provova gjitha edhe karate. Po ajo gjëja që do të thënë kur që e bërin një diferencë ishte piano. Dhe pastaj disa vite më vonë erdhi gjyshi dhe desha me i lujt një muzikë me pianon dhe më tha, a mund të këndosh një këngën time dhe më thënë preferuar që është Can't Help Falling in Love, Elvis Presley't. Dhe unë isha pak, si me thënë, me frikë se nuk isha... E pas ke pas modern gjyshin, zakonisht do të kërkon dhe ne i këngë me motive shqiptare. Po, e kam gjyshin që ka një muzikalitet shumë të madhe edhe që ishte një fan i madh Celine Dionit dhe Elvis Presley't, edhe kështu që më tha a mund ta këndosh këtë këngë për mua dhe e këndova, po kur e pash gjyshin tim duke qarë, kur e këndova herën e parë, ishte emocion shumë të madh dhe për mua sepse jam dihur sikur isha në Superman, sikur isha dikush me shumë fuqi. Të ka dhënë energji, të madhe. Po, me bë gjyshin me qa është diçka shumë simbolike, domethënë nuk është gjë që për mua nuk ishte gjë që ndodhte shpesh. Kështu që ishte domethënë hera e parë që e kam parë gjyshin duke qarë dhe atë emocionin nuk kuptova fillimisht se kur je fëmijë nuk kupton
pse Can je sad, Ai i trishtuar ose i mërzitur, po. i mërzitur dhe kuptova pastaj që ishin lotët e dashurisë dhe admiracionit, Admirimit, po. po. Edhe pastaj ishte, domethënë kur e dëgjoj këtë këngë, pastaj më tha, dua me bën një karrierë, me të bë ty një karrierë të madhe. Dhe pastaj më tha përgatitë veten sepse do të marri dhe vitin tjetër do të çoj te një emision. Thash po, si do ta bësh, po unë jam gati dhe unë kuptova që vetëm tha kështu fjalë, domethënë. Edhe vitin tjetër erdhi dhe më dërgoi te një emision s'disi e bëri me shumë telefonat, me shumë domethënë ka provuar shumë, po është shumë një gjë e bukur që Shqipëria ka njerëz shumë me zemër të madhe dhe shumë të ngrohur, domethënë që janë shumë janë dashamirës. Eksakt. Kështu që një producent tha, "Okej, hajde ta provojmë dhe do shikojmë çfarë do bëhet." Edhe pastaj kur e dëgjoj tha, "Ua, sa bukur." Dhe kemi bërë një emision që ishte këndova Moje bukura more. Edhe pastaj Albanians Got Talent e kishin edicionin e ri, domethënë e kanë krijuar emisionin dhe ishin duke kërkuar talente dhe më kanë thirrë për ta bërë emisionin dhe në atë moment nuk e dija qa gjë e madhe do ndodhte, domethënë me për shembull me zhëtemin që u bë një bulje e madhe dhe pastaj më ka thirrë Franca, Zvitra dhe në emisione tjera që domethënë që u bë një gjë shumë të madhe me Albanians Got Talent. Shumë mirë, mua më vjen mirë kur dëgjoj këto fjalë dhe normal siç thash kur të pash për herë të parë që kishe marrë pjesë për Zvicrën dhe pas që ishte një emër shqiptar, thash me të vërtet një talent, zëri ishte i përkryer. Ke kënduar frëngjisht mos gaboj atë këngë? Po, se isha, domethënë me producionin kishim folur shumë edhe ishte interesant për Shqipërinë që t'ja kallëzojmë edhe kulturën franceze që e dojnë shumë, se kam pas shumë domethënë eko, domethënë njerëz kam dëgjuar edhe produksioni Pamera, mund ta thuash dhe anglisht. Disha me thënë që njerëz të kanë kërkuar shumë njerëzit, Po, edhe kanë kërkuar këtë kulturën franceze, muzikën me gjuhën franceze, frëngjisht. E ndjejnë më shumë. Po, që dojnë, se Shqipëria e don shumë muzikën italiane dhe frëngjisht. E vërtetës. Që ishte edhe interesante t'ja tregoj ata të rit që ishin si unë edhe kallëzoj edhe domethënë ç'a dëgjoj unë edhe ç'a ku kam lind. Po, ç'a muzike është. Pa merak, e rëndësishme është që ti je një super djalë i talentuar, e mikson atë gjuhën shqipe me gjuhën gege bashkë edhe si themi toskën me gegen bashkë edhe del një mix shumë i bukur. Mos e prit mendjen për atë gjë sepse ke lindur je rritur në Zvicër dhe na bën edhe neve krenar. Por more pjesë me të këngën, me kë punove, mund të flasë producentat dhe gjithashtu ka ardhur konfirmimi që do jesh përsëri për Zvicrën vitin që vjen. Eksakt. Kur si erdhi kjo ide e Eurovisionit, mas The Voice në Francë që e bëra emisionin, që mbarova në gjysmën finale, më ka kontaktuar një duet zvicerian dhe më kanë thënë jemi duke bërë një kamp, hajde ta bësh kampin me neve që je interesuar. Thash, okay, nuk i njoh unë ato njerëz, po hajde ta provoj. Writing session siç bëhen zakonisht apo jo? Si? Siç shtojnë ndryshe writing session në gjuhën muzikës, po. Po, sakt. Edhe pastaj, do të thënë arrita në këtë kamp, edhe më kanë kallëzuar për çka ishte ky kampi. Do të thënë më kanë shpjeguar që ishte një kamp për Eurovisionin.
se nuk e dija Nuk e fillimisht. di në fillim. Ke shkuar ashtu, ti je shoqëri i malli. Po, pastaj isha shumë i stresuar se thash me vete, tash sa mbarova një emision, pse të bëj akoma edhe një emision, edhe është shumë risk. Dhe me thënë duhet gjithmonë të jesh perfekt me zërin, me gjitha, kështu që është dhe me thënë është ke nevojë të jesh gjithmonë perfekt. Edhe isha pak i stresuar, thash me vete pse me bën një emision mas këtij emisionit. Edhe pastaj kur e shikova Eurovisionin, dhe me thënë impaktin dhe gjithë këta njerëz, publicitetin që më jep ky emision, ishte kaq shumë e madhe që thash, okay, le ta provojmë. Edhe kënga që kemi bërë, dhe me thënë Répondez-moi, për një ditë, kur e mbaruam këngën, thash, okay, dua të shkoj me këtë këngë. Po, le ta provojmë. Le ta provojmë me pak fjalë. Po, le ta provojmë të shikojmë çfarë do ndodhi me këtë këngë. Por për fat keq koronavirusi prishi planet për këtë vit, por për fat mirë Zvicra beson akoma tek ty dhe do të çojë përsëri. Po, sinqerisht nuk isha, domethënë nuk e dija që do më marrin mua, se thash është këngë frangjisht, kanë qef gjithmonë, kanë marrë Zvicra ka 10 vjet më shumë se 11 vjet që marrin vetëm këngë anglisht. Kënga ishte shumë e veçantë, shumë e ndryshëm nga tjerë. Artistike. Edhe e kanë kaq shumë e kanë dashur këtë këngë që më kanë pyetur a ka mundësi ta bëj edhe një herë të marrësh pjesë për Zvicrën. Exact. Do jesh me të njëjtën këngë vitin që vjen apo këngë tjetër? Jo, do të bëj këngë tjetër. Edhe vetëm ta dish, më ka pas kontaktuar Alketa Vejziu. Po. Që e bën, domethënë, duket kënga atë emision atë para Eurovisionit. Po, e vërtet është për festivalin, Po, eksakt. Edhe që kërkonte talente që dojnë me prodhu muzikë për emisionin dhe kështu. Edhe thash, okay, unë pse jo, po isha në fillim i nënshkruar për Zvicrën sepse ai duhet ishte nga Zvicra, për mua ishte logjike që gjitha do në Zvicrë. Edhe pastaj, domethënë, e kanë dëgjuar këngën, kanë thënë, okay, është kënga shumë e bukur, por nuk kemi më vend për ty, edhe është e kuptova, domethënë, është normale, po ndihem kështu që ndihem edhe mirë se domethënë nuk është që se kam provuar fare për Shqipërinë edhe po në një të arme do e provosh besoj. Si? Në një të arme besoj do e provosh për Shqipërinë, përsëri. Ta bëj një herë të tretë Eurovisionin? Pse jo? Jo, s'besoj. Për mua për mua është një publicitet e madhe, po unë nuk dua të jem dikush i televizorit, dua më shumë të jem këngëtare, koncerte, me projekte. Domethënë kam bërë kaq shumë televizor. Ke tjetër perspektivë për karrierën tënde, të kuptoj. John, tani ne mezi do presim që të shohim vitin tjetër dhe inshallah që koronavirusi ikën se mos na bëj të njëjtën gjë vitin tjetër se jo, s'besoj, inshallah jo. Na mbyti fare të gjithë dhe në këto momente që ne flasim bashkë vazhdon të rriten numrat nga Ballkani, po inshallah ikin shpejt. Më trego pak unë do kem dëshirë shumë që një ditë të bëj një intervistë atje në Zvicër, një intervistë bukur, sepse ke shumë për të folur dhe është kënaqësi që të flasësh me njerëz si ty. Tani unë do doja të dëgjoja, të më tregoja a këndon ndonjëherë shqip në shtëpi, më the që kam kënduar më e bukur amore. Është interesante kur pam Gjonin gjithandej duke kënduar frëngjisht, duke marrë pjesë për Zvicrën, po tani shohin gjithë shqiptarët që Gjonin me vërtet nuk e ka haruar traditën. Do na këndosh diçka shqip, ashtu a cappella? Këngët që i dëgjoj unë shqipe nuk mund t'i këndoj, do të thënë se janë shumë elektro, se kështu. Po mund t'a këndoj më e bukur amore. Po, patjetër, vetëm atë të paktën për shikuesit. Okej. Më e bukur amore, si të lashen mas të pash, si të lash, si të lash, si
të lashe më stërpash. E mrekullueshme, aq shumë e ndjeve këngën sa na emocionove edhe ndë këndej, një djalosh rritur e lindur në Zvicër, akoma e do shqiptarin. Bravo të qoftë, unë të uroj shumë suksese, shpresoj të shoh sa më lart pse jo mos e fitosh Eurovisionin vitin që vjen dhe do jemi në kontakt dhe për herë na bëjnë krenar talenta të tillë kur i shohim në botë. Faleminderit shumë Gjon për Faleminderit minutazhin. juve. Faleminderit shumë për minutazhin dhe shpresoj të rishihemi sërish në një të ardhmen. Me qef. Faleminderit shumë.